Përshëndetje gjithë ju të shenjës së binjakëve. Atëherë, sot do bëjmë parashikimin për shenjën tuaj për muajin dhjetor. Ju uroj një muaj sa më të mbarë të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit nëntor, sepse aty përfshihet i gjithë muaji, videot e javës, videot e vitit 2026, por dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Ju duhet të dëgjoni dhe shenjën tuaj ascendente ku e keni. Atëherë shohim energjinë që na vjen edhe për shenjën tuaj. Letrat dalin shpejt e shpejt vet. Atëherë, këtu keni të bëni me energjitë shenjave të tokës, energjitë të shenjës së peshores dhe energjitë të shenjave të tokës përsëri. Ju shoh në dilema në lidhje me një dashuri. Ndoshta ju dëshironi të jepni zgjidhje, e mendoni seriozisht, por për një pjesë tjetër mund të jeni dhe midis dy personave. Ju shoh që për një pjesë mund të jetë edhe një lloj divorci, nuk e di, që ju jeni në dilema në lidhje me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, nëse do vazhdoni me këtë person apo do të jepni fund kësaj situate. Gjithsesi, për një pjesë tjetër mund të jeni midis dy punëve, dy situatave të ndryshme, por dhe dy çështjeve të ndryshme. Dhe kjo ka lidhje me zgjidhjen e kësaj situate në mes të javës. Gjithsesi, për disa prej jush mund të keni të bëni me gjykatat, prokuroritë, institucione shtetërore, me gjyqet ose çështje të ndryshme gjyqësore, dhe ju shoh që në fund të javës jeni duke menduar, por ju shoh edhe në një pozicion mbretëror. Mund të jeni dhe një pjesë prej jush në një pozicion të mirë ekonomik, ose ju mendoni rreth anës tuaj ekonomike ose rreth disa parave që duhet të jepni në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme që mund të keni me shtetin. Dhe vazhdojmë në javën e dytë. Në javën e dytë keni të bëni me energjitë shenjave të ujit, energjitë shenjave të tokës dhe përsëri energjitë shenjave të tokës. Për pjesën e beskëqarëve, shoh që ju mund të ndiheni në dilema në lidhje me një person në javën e parë dhe ky është një person i shoqërisë tuaj. Ju mund të jeni, ose për gjithë ata që janë single, mund të dilni diku, të pini një gotë ose një mbasdite me një grup të vogël njerëzish dhe aty do njihni një person, ose më saktë është një person që tërhiqet nga ju, është personi që tërhiqet nga ju. Ju do mendoni seriozisht në lidhje me këtë person, sepse shoh që ju mungon dashuria ose një dashuri. Ndërsa për pjesën tjetër, shoh që jeni shumë festiv, ndoshta do festoni me të dashurin, me dashurën tuaj, ose mund të keni një festë familjare, diçka tjetër. Ju shoh në udhëtime gjatë mesit të javës, por në fund të javës ju shoh të lodhur fizikisht, do ndjeni mungesën e parave, sepse ndoshta do bëni një udhëtim aty, harxhoni disa para dhe në fund të javës do ngeleni me pak para në përduar. Ndërsa për një pjesë tjetër duhet të keni kujdes me shëndetin e tyre. Një pjesë prej jush mund të keni një ofertë pune nga një person i shoqërisë tuaj. Ju mund të dilni diku dhe ky person mund t'ju thotë që shko se unë kam parë që kërkojnë punëtor në diku, ose në rastin tjetër mund të jetë një ofertë në lidhje me partneritete, bashkëpunime të ndryshme, por është një person i shoqërisë tuaj që do t'ju ndihmojë në lidhje me këtë. Gjithsesi duhet keni pak kujdes në fund të javës, sepse shoh mungesë dashurie, ju mund të keni mungesë dashurie në njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja në një rast. Në rastin tjetër mund të ndjeni me pak para në përduar, ju shoh të lodhur, të raskapitur këtu, por duhet bëni dhe një kontroll mjekësor. Mirë është të bëni një kontroll. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e tretë.
Atëherë, në javën e tretë, shoh që është një javë fantastike. Keni të bëni me energjitë shenjave të zjarit, energjinë e shenjës së demit, dhe këtu kemi 4 energji. Energjia e shenjës së demit, të akrepit, virgjresh, luan. Atëherë, ju shoh në fillim të javës, ju do arrini të keni një takim me këtë person, që do njihni në fillim të javës së dytë, dhe në fillim të javës së tretë, shoh që ju do takoheni me këtë person, do jeni duke e festuar, do ndiheni shumë mirë. Ndërkohë është një njofje që ju do arrini të krijoni stabilitet me këtë person. Ndërsa në lidhje me lidhjet e marrëdhëniet, shoh një stabilitet, do arrini nga këto mungesa që keni, do arrini të stabilizoni disa situata. Dhe kjo mund të ketë lidhje me një situatë dashurie që ju keni, domethënë në marrëdhënien tuaj, situata familjare, një situatë me një shtëpi, një zhvendosje që doni të bëni, ose në rastin tjetër mund të ketë lidhje me një pronë. Por gjithsesi, fillimi i javës tregon një lloj stabiliteti në çfarëdo lloj situate që të jeni. Dhe në mesin e javës shoh që ju do finalizoni një njofje, ose ju mund të keni një bashkëjetesë, mund të keni një fejesë, një martesë për pjesën tjetër, ndërsa për disa të tjerë shoh kontrata të rëndësishme që ju do keni. Por gjithsesi do jeni të mbrojtur nga energji më të larta. Dhe ju mbyllni një cikël të vështirë në fund të javës tretë për të filluar një cikël të ri të lumtur. Ju mund të mbyllni vështirësi që keni pasur në dashuri, vështirësi që mund të keni pasur në lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, ku ju arrini të stabilizoni, do jeni më të konsoliduar në marrëdhënie, ose ju do arrini të keni një bashkëjetesë me këtë person, që ndoshta keni kaluar vështirësi, por vjen momenti që ju të hyni në një bashkëjetesë ose në një fejesë, ose të vendosni edhe për një martesë. Dhe shoh një cikël i ri i lumtur, domethënë ju mbyllni një cikël të vështirë dhe gjërat fillojnë të ndryshojnë tek ju. Të ndryshojnë për mirë, por kuptohet që gjërat nuk ndryshojnë brenda ditës, duhet jemi të ndërgjegjshëm për këtë. Duhet shoh që jeni duke hedhur një hap drejt gjërave të mira në lidhje me gjithçka. Ju mund të keni kaluar vështirësi në punë nga ana ekonomike, në partneritete ose kontrata të ndryshme që keni dashur t'i bëni, por e rëndësishme është që ju e mbyllni këtë për të filluar diçka më të mirë. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e 4. Atëherë, në javën e 4, shohim kemi të bëjmë me kartën e gjykimit, kemi energjinë e shenjës së ujorit dhe kemi energjinë e shenjës së gafores. Ju mund të keni ascendenten ose hënën në këto shenja, por mund të keni edhe të bëni me këto shenja. Në fillim të javës 4, shoh që ju merrni një vendim të rëndësishëm, dhe kjo ka lidhje me një dashuri. Për një pjesë tjetër mund të jeni një distancim emocional me këtë person, ose edhe në marrëdhëniet tuaja, ose dikush prej jush mund të ketë një person në distancë, dhe merret një vendim, sepse karta e gjykimit të tretë thotë merr një vendim, mbylli vështirësitë për të bërë një fillim të ri. Ndërsa për pjesën tjetër shoh që ju mund të merrni vendime në lidhje me punën, në lidhje me shtëpinë, me familjen, ose edhe në lidhje me partneritete, bashkëpunime të ndryshme, me karrierën tuaj, por dhe nga ana ekonomike. Dhe në mesin e javës 4 shoh një realizim. Ju keni manifestuar për të realizuar diçka. Në qoftë se ju keni manifestuar ose keni dëshiruar më saktë që të futeni në një njofje, atëherë ka ardhur momenti që ju ta bëni, sepse do t'ju realizohet. Ndërsa për një pjesë tjetër mund të realizoni me një vendime, është fund viti për të shkuar diku, sepse kemi dhe kartën e karrocës për të kaluar pushimet, dhe unë shoh që do të realizoni, do jetë një rrugë që ju do t'ju bëjë të ndiheni mirë emocionalisht, ndërsa për disa të tjerë mund të keni manifestuar në lidhje me punën, të jeni me fëmijët tuaj, të keni anën tuaj ekonomike më të mirë në fund të vitit, dhe unë shoh që deri në fund vitit ju i jepni drejtim gjithçkaje. Do të jepni drejtim emocioneve tuaja, një njofje që dëshironi të futeni, lidhjeve ose marrëdhënieve që ju keni, dhe do të jepni një drejtim më të mirë. Dhe tham, disa prej jush mund të jeni në udhëtime për të kaluar festat e fundvitit diku jashtë shtetit, në një qytet tjetër,
ose diçka tjetër, por që ka lidhje me udhëtimet. Ndërsa për disa të tjerë do të jepni drejtim situatave të ndryshme në lidhje me paranë, në lidhje me punën, por edhe në lidhje me situatën e një shtëpie ose një zhvendosje që dëshironi të bëni, ose dhe situata që dëshironi të stabilizoni në shtëpinë tuaj, në familjen tuaj, unë shoh të realizuar deri në fund të vitit, por shoh që ju do të jepni një drejtim më të mirë çfarë do lloj situate që ju mund të keni. Dhe këto situata mund t'i merrni nga më të ndryshmet, mund të kenë lidhje dhe me drejtësinë për një pjesë prej jush, me dokumenta të ndryshme, ose mund të kenë lidhje dhe mungesat që ju do ndjeni pak gjatë javës së tretë. Ju do arrini të stabilizoni sepse do realizoni ëndrat dhe dëshirat që ju keni manifestuar si në lidhje me dashurinë, me paranë, me punën, por dhe nga ana ekonomike, por dhe situata të ndryshme që ju mund të keni. Dhe marrim një mesazh nga angjëjt dhe shohim se çfarë mesazhi ju japin. Dhe mesazhi doli vetë, mua më duhet ta marr. Dhe kemi ndjekësin e ujit. Këtu kemi një energji uji. Dhe për pjesën e beqarëve, do keni një person që ju ndjek gjatë gjithë kohës, mund të jetë një person i miqësisë tuaj, por ju mund të jeni dhe shumë miqësor gjatë këtij fundviti. Do keni shumë talente në lidhje me bërjen e gjërave, por ndërkohë ju thotë që është një person i ri që hyn në jetën tuaj, thotë. Më thënë, për pjesën e beqarëve, do jetë një person i ri që do hyjë në jetën tuaj, ose do jetë diçka e re që ju do filloni, sepse shoh që ju mbyllni një cikël të ri. Një fillim i ri do thotë edhe për të gjithë ata që dëshirojnë të bëjnë një bashkëjetesë ose të kenë një fejesë, një martesë. Atëherë është momenti i dur për ta bërë këtë gjë. Dhe thotë që një njohje ose lidhje hyn në një fazë të re. Dhe këtu e vurëm re edhe me kartën e botës që ju mbyllni një cikël të vështirë për të filluar një fazë të re të jetës tuaj. Kjo nuk ka lidhje vetëm në lidhje me dashurinë, ka lidhje me punën tuaj, me familjen, me fëmijët tuaj, me vështirësi të tjera që ju mund të keni kaluar, dhe është vërtet një fazë e re për ju, por dhe me situata të ndryshme ekonomike, të vendipunës, por dhe gjithçka tjetër. Por do filloni që të ndiheni mirë dhe nga ana psikologjike. Është një mesazh fantastik, edhe në lidhje me ju, është një fundviti, ndoshta ju do ndiheni mirë gjatë këtij fundviti në lidhje me, sepse shoh që çliroheni nga situata të vështira dhe njerëz të rinj vijnë drejt jush, dhe këtu nuk flasim vetëm në lidhje me dashurinë, mund të jenë personat e vendipunës, mund të jenë persona që ju njihni në kohën që lëvizni, por është një fazë që ju do arrini të jepni drejtim situatave të ndryshme që ju mund të keni. Atëherë kjo ishte për ju përshëndes të gjithëve, mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e vitit 2026, videot e javës, por dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Ju uroj përsëri një muaj të mbar, një fundviti sa më të mbar, por dhe një mbasditë të këndshme dhe dëgjim të këndshëm të kësaj videoje.